25 vjeçarit Nazmi Bandula në lagjen rusë të Shkodrës. Është kjo video që ju shihni në ekran në formë ekskluzive të ndërruar shikues në pamje. Duket kur automjeti tip Benz i bardh kalon dhe prej saj qëllohet me armë zjarri drejt 55 vjeçarit që ishte ulur në një kafe buzruge. E shohim pa koment si fillim në mënyrë që të dëgjoj me efekte këtë video ekskluzive në News 24. Mirë, kjo është vendin gjarjes, shohim edhe njerë videon, këtu njës video. Pra, dëgjohen krismat, pra momenti që është shtën ndaj viktimës, por që është edhe gazetari Senati Siqi, që do të nga tregoj më tepër rreth dinamikës së këtij krimi. Senat, përshëndes. Po, përshëndetje nga Shkodra. Atëherë, kjo është video e që ju sapo kemi transmetuar News 24 e vrasjes së shtesit Nazim Bandula, 55 vjeçarit, i cili mbeti i vrarë ditën e djeshme në Shkodër në orën 8:15 të mëngjesit të djeshëm. Një makinë vjen nga rotondoja, pak metra larg lokalit ku ka ndodhur ngjarja. Është një rotondo në hyrje të unazës perëndimore në lagjen rusë, dhe makina vjen nga ana e rotondos, futet brenda në fillim në hyrje të unazës dhe ndalet pak sekonda tek lokali duke qelluar ndaj shtesit Nazim Bandula, 55 vjeçari, që mbeti i vrarë ditën e pas largohet me shpejtësi. Është qelluar me rreth 13 plumba, mendohet, dhe 6 prej cilëve kanë kapur në trup 55 vjeçarin, por policia nuk ka gjetur gjoja. Duket se ka qenë një rrezikshmëri e lartë, sepse është shtën me breshëri, është mëngjes, dita e djeshme, pra kur ka ndodhur kjo, dhe ka patur jo vetëm kalimtar, por edhe persona të tjerë në kafene. Po, ka patur edhe persona të tjerë në kafene, madje 55 vjeçari ka qenë bashkë me një person tjetër, pikërisht, duke pirë kafen e mëngjesit, por mendohet nga policia ka dyshime të paktën se autorët mund t'jenë vrasës me pagesë dhe janë në thojza, nëse mund t'a themi, profesionistë të fushës, pra kanë vepruar me guditje të përqendruar duke patur të qartë objektivin dhe duke mos gabuar në lëndimin e personave të tjerë cilat ata nuk kanë patur asnjë lidhje dhe nuk kanë patur objektiv. Edhe pse kanë qenë shumë afër personave të tjerë, por edhe tavolinat, guditja ka qenë e përqendruar duke kapur vetëm objektivin e tyre, që ka qenë 55 vjeçari Nazim Bandula, por autorët janë ndihmuar edhe nga afërsia, sepse tavolinat e lokalit kanë qenë në buzë të rrugës, në një trotuar të vogël aty ku ka ndodhur ngjarja, dhe autorët kanë qenë shumë afër, pra vetëm pak metra larg nga 55 vjeçari, dhe kanë patur më të thjeshtë sa në një pozicion tjetër pak më larg, dhe ka qelluar saktësisht duke lënë vrarë 55 vjeçarin. Sa ka qenë numri personave që janë shoqëruar në polici dhe çfarë deklarimesh ka marrë policia, le të themi që i kanë shërbyer kryesisht hetimeve apo për të marrë më tepër informacione? Dua të kujtojmë këtu edhe atentatin që i është bërë në një vit më parë, në Mosgaboj, në dhjetor të vitit kaluar, ku i është vendosur tritol fori stradës viktimës? Janë shëshruar dhe 5-6 persona dhe tjerë që kanë qëlluar rastësisht aty që kanë qënë duke kaluar dhe kanë qëlluar rastësisht, por ata nuk kanë arritur që të regojnë diçka, sepse autorës si që jetë dhe nga video kanë qëlluar nga brënda mjetit, ashtu si që kemi raportuar ne një ditë më parë, një mjetë Benz e klasë me targ A208ZZZ, dhe mendohet se kjo targ është e vjedhur, dërko që janë shoqëruar edhe, ose janë marrë pyetje, familjar dhe të afërm të 55 vjeçarit, por ata kanë deklaruar se nuk e kanë idenë se nga ka ardhur kjo ngjarje. Megjithatë, policia, pistë kryesore të hetimit, ka ngjarjen ndodhur në vitin 2000, nëse nuk gaboj, ku 55 vjeçarit dyshohet se është përfshirë në një vrasje, aso po, dhe kjo është pista kryesore që ka policia për momentin, pra për shkak të hakmarit, ase gjakmarit. Kujtojmë se 3 vite më vonë, dhe viti 2003, ka patur një tjetër atentat ndaj 55 vjeçarit aso kohë, dhe për të ardhur deri tek vendosja
e tritolit kohët e fundit në mjetin e ti, por aso kohë ka shpëtuar sepse makina ka qenë e parkuar në obor. Senat, falenderoj shumë për informacionin. Faleminderit ju.